Në qarkun e Shkodrës kanë bërritur para të cilat do të shërbejnë si rimbursim për librat e vlerë nga fëmijët në fillim vitin shkollor. Zyra postare në gjithë qarkun ka nisur shpërndarjet e këtyre rimbursimeve. Prej rreth një javës na janë vënë në dispozicion librat e rimbursimit të librit shkollor për nxënësit përfitues dhe në menjëherë kemi bërë përpunimin e këtyre listave duke i ndarë sipas zonave ku janë domethënë shkollat nëntëvjeçare apo të mesme dhe javën që kaloi, nga gjysma e javës së kaluar, ne kemi filluar pagesën e librit në për këto pika. Kemi qenë në dispozicion 10 ditë të shtunën dhe në këtu në sportelit e zyrës qendër qytet dhe në për komuna për pagese, për të kryer pagesat në nxënësve. Listat e përfituesve sipas klasave janë përpiluar nga Drejtoria Rajonale e Arsimit dhe ne thjesht kryejmë pagesa konform listave të ardhura. Masa e pagesës përsëri është përllogaritur nga Drejtoria Rajonale. Ne i rrim korrekt shumave të konfirmuara. Janë shumat të ndryshë pas numrit të libra që këse cilë. E fondi total është mbi 22 milion lek të reja. Gjdo person që përfiton në rimbursimin është përfshirë mërënda këti fondi në qendrat e komunave. Gjdo shkollë, dhe më thonë, zyra postara që është në qendrë komunë të asaj zone, i ka listët e gjitha shkollave për gjitha shkollat që përfshin territorin e saj. Ne kemi qenë maksimalisht, domethënë, të përshpejtuar për ta kryer këtë shërbim në një kohë sa më të shkurtër, që ato sa janë vlerat që përfituesit i marrin sa më shpejt para festave. Po ashtu ka nisur shpërndarja e shpërblimeve edhe për të gjitha kategoritë e pensionistëve, vendim ky i qeverisë shqiptare. Është bërë, domethënë, për zyrat postare që punojnë në sistem online, për pensionistët përfitues, masa e përfitimit dhe që sot ne kemi filluar pagesat. Nërsa për fshatin, akoma jo, presim sot që na vinë listat e përfituese sipas masës që përfitojnë dhe do fillojmë një herë që nesër. Zyrat postare do qëndrojnë edhe me orare të zgjatura, po ashtu edhe gjatë fundjavave, duke qenë se në prag të festave ka një fluks të madh.